Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 5 gabimet më të mëdha të prindërve që dëmtojnë shëndetin mendor të fëmijëve pa e kuptuar. Ka shumë gjëra që ne i marrim ashtu siç duhet kur bëhet fjalë për prindërimin, por ka edhe disa të tjera që mund të bëjnë më shumë dëm se sa mirë. Ekziston një vijë e hollë midis dëshirës për të mirën e fëmijës tuaj dhe shtyrjes së tipave të dije në drejtimin e gabuar dhe shkatërrimit të shëndetit të ti mendor. Ja çfarë duhet të shmangni. 1. Bërja e krahasimeve mes fëmijës tuaj dhe të tjerëve. Një nga veprimet e këqija të prindërimit më të dëmshëm emocionalisht është krahasimi me fëmijët e tjerë. Është shkaku kryesor i çrregullimeve të shumta mendore tek të vegjlit, duke përfshirë komplekset e inferioritetit, një kuptim i fortë se ata nuk do të jenë kurrë mjaftueshëm, më të mirë, besimi i ulët, vetvlerësimi i ulët dhe mungesa e dashurisë për veten. 2. Injorimi i nevojave emocionale të fëmijës suaj është një lloj braktisjeje në të cilën një prind me dashje krijon një numër të metash personalitetit që më vonë rezultojnë të jenë të dëmshme mendore dhe emocionale për fëmijët tuaj. 3. Përdorimi i fajit për të arritur rrugën tuaj. Prindërit mund të dërgojnë padashur fëmijët e tyre në një udhëtim faji për të bërë diçka për ta, në një përpjekje për të nxitur ndjenja pendimi ose turpi. Ata her pasere përdorin shantazh emocional për të nxitur faji me fraza të tilla si "Ju dilni dhe kënaquni, mos u shqetësoni për mua." I akuzojnë ata se nuk po ndihmojnë në përshtëpi e të tjera. 4. Kërkimi për sosmërisë. Fëmijët duhet të mësohen të arrijnë yjet, por kjo duhet të jetë një opsion dhe jo një kërkesë. Për të bërë një perfeksionist dhe për të shkëlqyer në gjithçka, një fëmijë vazhdimisht përpiqet dhe punon shumë për të arritur gjithnjë e më shumë. 5. Mbrojtja e tepërt. Mbajtja e fëmijës suaj në një flusk të sigurt eliminon një pjesë të madhe të ankthit, por mbrojtja e tij nga pengesat pengon zhvillimin e tyre. Konsideroni veten një udhërrëthyes, jo një kujdestar. Lërini fëmijët tuaj të përjetojnë jetën dhe kur është e frikshme ta lësh të lirë. Ju do të jepni atyre mundësinë për të zhvilluar besimin në aftësitë e tyre për të përballë çdo gjëje që ndodh në jetë. Klikoni në videot tona të reja.